Spektri i patologjive që trajton neurologu është shumë i gjerë në aspektin që të gjitha sëmundjet që dëmtojnë sistemin nervor qendror dhe periferik janë sëmundje që vlerësohen, diagnostikohen dhe trajtohen nga neurologu. Duke patur parasysh që sistemi nervor qendror ka një rëndësi shumë veçantë në mirë funksionimin e individit, kuptohet që dhe rëndësia e vlerësimit të shpejtë të simptomave, trajtimit të tyre merr një rëndësi të veçantë, duke patur parasysh që sistemi nervor qendror është regulatori gjithë organeve mirë funksionuese në trupin e njerëzit. Tu ku ndodhemi sot është shërbimi neurovaskular, ku trajtohet një nga sëmundjet më problematike, më akute të sistemit nervor të njerëzit, është shërbimi neurovaskular, që nënkupton të gjitha sëmundjet që dëmtojnë trurin në mënyrë të menjëhershme, siç janë ishemit apo hemorragjitë cerebrale të gjitha llojeve, është vendi ku trajtohen ky spital. Kush janë shenjat më të shpeshta të kësaj situate? Kuptohet që dëmtimi i trurit pasqyrohet shumë thjesht në atë që mund të evidentojnë njerëzit, në paralizat e pjesëshme të trupit, në paralizat e plota të trupit, në çrregullimet e të folurit, në paaftësi për të kryer veprime në mënyrë të menjëhershme dhe kjo situatë është shumë dramatike. Kështu që shenjat janë lehtësisht dallueshme. Gabimi që bëhet më shpesh nga familjarët është fakti i vonesës. Në vitet e fundit ka marrë një rëndësi shumë të veçantë prezantimi në kohë në spital, sepse ardhja shpejt në spital i jep mundësi mjekëve që të bëjnë një regres total të simptomatikës. Neglizhohet me parimet e hershme që kanë qenë që nëse i sëmuri nuk lëvizet, ecuria është më e mirë. Ndërkohë që era e re e mjekësisë ka mirë përcaktuar rrugën e trajtimit të këtyre sëmurëve, që nuk kupton sa më shpejt të vish në spital, aq më mirë është trajtimi dhe aq më madhe është mundësia që pasojat e sëmundjes të bëhen, ose e pakta të minimizohen. Ne po flasim për pasoja dramatike, domethënë ku paraliza që është më e dukshme është në shenjat më të lehta të sëmundjes, sepse avancimi i sëmundjes rrezikon ndjeshëm jetën e pacientit. Fakti është që sëmundjet neurologjike janë ndër sëmundjet, konkretisht aksidenti vaskular cerebral, ishemik apo hemoragjik është ndër shkaqet i pari në botë për invaliditet, që nuk kupton sëmundja dëmton rënd dhe në mënyrë shumë të rëndësishme cilësinë e jetesës, që nuk kupton patologjia mbase nuk është shkaktare e humbjes së jetës, por dëmet që lë janë dëme të parikthyeshme dhe që invalidizojnë sëmurin duke prekur ndjeshëm cilësinë e jetesës. Që nga paralizat që janë ato që evidentohen lehtë dhe janë të kuptueshme, në të cilën pacienti humbet aftësinë për të qenë i pavarur dhe për të kryer nevojat e tij personale të përditshme, deri te pamundësia për të folur apo për të qenë korrekt në veprime të thjeshta, që nuk kupton i humbet aftësinë për të qenë bashkëpunues me ambientin, deri tek ato që penalizojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë mirë funksionimin individual, siç janë ngëlltitja, nuhatja, shikimi, janë të gjitha rrjedhoi e dëmtimit të sistemit nervor që nuk kupton nëse situatat vlerësohen në kohën e duhur dhe nëse prezantohen shpejt në spital. Të gjitha këto aksidente të natyrës ishemike kanë një rëndësi shumë të veçantë sepse ka një dritare terapeutike që nuk kupton nëse kjo dritare shkon nga 3.5 orë deri në 6 orë për metoda të ndryshme trajtimi, është një dritare kohore që është e vetmja që mjeku mund të shfrytëzojë për ta zhbërë atë që kanë filluar të ndodhë në trurin e pacientit. Pas kësaj dritare, mjeku vetëm lehtëson të sëmurin në aspektin që i krijon të gjitha kushtet mjekësore për të përshtatur me dëmtimin, por për fatkeq dëmtimi bëhet i parikthyeshëm. Ka disa sëmundje neurologjike që janë të karakterit gjenetik, që nuk kupton njihet një linje drejt për drejt trashëgimie, por për fat të mirë këto janë sëmundje shumë të rralla. Kanë të keqen e madhe se duke qenë gjenetike dhe të trashëgueshme, prezantimi klinik i sëmurit bëhet që në moshë të hershme, që në moshë të vogël dhe evidentohet kollaj sepse janë problematika që penalizojnë ndjeshëm zhvillimin e fëmijës dhe përrjedhojë evidentohen shumë kollaj. Ndërkohë, në sëmundjet e tjera të gjeneratave më të mëdha të moshës, karakteri gjenetik kanë sëmundjet që janë sëmundje kronike që bëhen shkak për të dhënë invaliditete neurologjike, për të dhënë sëmundje neurologjike.
domnohon nife teorikisht që ka një predispozit ndërmjet gjithë pacientëve që janë hipertensiv, që nuk kupton nëse prindrit kanë qenë sëmurë me hipertension, nifet risku që edhe fëmijët të pasqyrojnë tension në mosha më të hershme se pjesa tjetër e popullatës. E njëjta logjikë funksionon edhe për diabetin, që janë dy ndër shkaktarët më madhor të sëmundjeve neurologjike të karakterit të dëmtimit të trurit të tipit hemoragjia apo ishemi cerebrale. Për fat keq, Covidi ishte ajo drama e madhe që gjeti mjekësinë të papërgatitur ndaj një virusi që ecurinë e tij nuk e njihnim, nuk e dimë radhën si i prekte organet dhe si i dëmtonte sistemet e të somurit. Ajo që ne kemi evidentuar tashmë pothuajse 2 vjet në momentin që jemi goditur nga kjo pandemi, është evidentuar që dhe sistemi nervor vuan këtë situatë. Dëmtimi i sistemit nervor është lidhur me keq funksionimin e enëve të gjakut. Është dëgjuar tashmë që zgjedhja kryesore e virusit ka qenë dëmtimi i mushkërisë, që në ecurinë e tij bënte shumë herë dëmtim të enëve të gjakut të mushkërisë. Është njëjti parim edhe për enët e gjakut të trurit. Ato dëmtohen në mënyrë të parikthyeshme duke sjellë përpasojë humbjen e fluksit të gjakut në atë pjesë të trurit që pasqyrohet me infarkt. Edhe ecuria është si gjithë infarkteve të tjerë, e vetmja e keqe e madhe kësaj situate është fakti që këtu kemi një sëmurë që nuk ka vetëm trurin të dëmtuar, por është një subjekt që ka një sëmundje virale sistemike që ka dëmtuar mushkërinë paraprakisht dhe stacioni i dytë bë sistemin nervor neurologjik. Pra kemi një sëmurë që kemi vuajtje të madhe të dy organeve me rëndësi vitale, të mushkërisë dhe të trurit, ku mjaftonte që vetëm dëmtimi i trurit ta penalizojë cilësinë edhe të rrezikojë jetën sëmurit, duke u mbivendosur dhe vuajtje organeve të tjera, e ndërlikon shumë si trajtimin, si ecurinë pozitive të mundshme të sëmurit. Nga krahu tjetër, duke qenë se Covidi ishte sëmundje që zgjat në kohë, nuk është situatë që zgjidhet për një kohë të shkurtër, duke qenë se e gjeti popullsinë të papërgatitur në mënyrë të menjëhershme, gjenerimi i niveleve të ankthit për këtë patologji që ishte e panjohur dhe frika ndaj një sëmundje që nuk dihej ecuria, e ngarkoi shumë nga ana emocionale popullatën që nuk kupton, ne kemi patur subjekte që nuk ishin sëmur, që ecuria e sëmundjes e Covidit ishte shumë pozitive, shumë e lehtë dhe ana emocionale e tyre ishte dërmuar, domethënë frika, sepse po flasim për një sëmundje që as mjeku, as i sëmurit nuk e ka të mundur ta parashikojë me siguri ecurinë dhe si rrjedhoi e kësaj, pacientët e vuajtën shumë frikën e një ecurie jo të mirë të mundshme. Prezantimet në spital kanë qenë të gjitha natyrave, që nuk kupton, ka patur njerëz që e kanë kaluar Covidin dhe pa kuptuar që e kanë kaluar, vazhdojnë akoma të vuajnë simptomat që la pikërisht nga pas kjo situatë, ana emocionale paqëndrueshme, si rrjedhje çrregullimeve të ditëve të para nga frika se mos Covidi do bënte atë ecurinë patologjike. Parimi i mjekësisë moderne është fakti që duhet mjekuar shkaku, do të thënë në momentin që Covidi kishte ecuri pozitive, kjo i jepte sigurinë mjekut që të fitonte dy elemente shumë të rëndësishëm në luftën kundër kësaj patologjie, që ecuria në vetvete e sëmundjes do ishte e mirë. Dhe të gjitha këto mbivendosje të karakterit emocional duhet zgjidhur ajo që e bezdis më shumë pacientin, në kuptimin që nëse pacienti ka kon çrregullimet e gjumit, nëse ti arrin ti rregullosh cilësinë e gjumit, pacienti bën ecuri shumë të mirë. Nëse ajo që e ndërlikon më shumë ecurin janë ataket e panikut, domethënë episodet të shpeshta me frikë nga kjo situatë, mjafton të dominosh ataket e panikut dhe ecuria bëhet shumë pozitive. Për fat keq, Covidi i traumatizoi njerëzit dhe i largoi nga mjeku, në kuptimin që ishte frikë shumë e madhe sepse mos kontakti me mjekun do ta ngarkonte me mjekim. Të gjitha situatat kanë zgjidhje mjekësore, që nuk kupton, nëse ndërhyet në kohën e duhur, nëse dominohet simptomatika që e bezdis më shumë pacientin, ecuria është shumë herë më pozitive, si në vetvete e Covidit, ashtu dhe simptomave që gjenerojnë nga frika nga kjo sëmundje. Në momentin e parë që u hasëm me Covidin, kishte një grup shumë të madh pacientësh që ankonin atë humbjen e nuhatjes famshme, që pothuajse gjysma e pacientëve e kaluan me ecuri pozitive të mirë, por duke lënë humbjen e nuhatjes, që ishte një gjë shumë shqetësuese për pacientët, sepse humbisin aftësinë për të orientuar me aroma dhe e quanin si frikë të madhe faktin që humbja e nuhatjes do ta çonte në një vazhdimsi jo të mirë nga ana neurologjike. Për fat mirë, sëmundja stoponte me aq, domethënë gjithë vuajtja dhe dëmtimi i sistemit neurologjik shkonte në uljen e nuhatjes pa prekur elemente të tjera të sistemit nervor
të pacientit. Grupet e dyta që ishin më të vogla në numër, por që ishin po kaq benigne në ecuri dhe që kishin ecuri shumë pozitive, ishin pacientë që prezantoheshin me dhimbje koke, që ankonin për disa ditë dhimbje koke, por që me uljen e gravitetit të virulencës zgjidhej dhe dhimbja e kokës. Për të arritur pasaj të grupet më të vogla të pacientëve, për fat mirë, ishin këta grup mosha pacientësh që shfaqen dëmtim të envedjakut të trurit dhe përrjedhoi me gjitha të ecurin klasike të një dëmtimi të trurit që është paralizia, paftësia për të kujdesur për veten, paftësia për të qenë aktiv, që për fatin e mirë ishin një grup shumë i vogël në morinë e pacientëve të infektuar me COVID. Neurologjia është ajo degë mjekësisë që merret me të gjitha sëmundjet që prekin sistemin nervor. Dhe keqja e madhe e kësaj dege të mjekësisë është fakti që trajton shumë pacientë të cilët humbin ndjeshëm aftësinë për të kujdesur për veten. Dhe një nga këto është demenca, që është grupi i madh i këtyre patologjive që ndryshon mënyra si dëmtohet truri, po fundi është po një truri humbet aftësinë për të qenë i aftë të kryejë ato funksione që janë nga më minimale deri te shumë të rëndësishmet. Me prezantuese sëmundjen e Alzheimerit, që është një dramë në gjithë botën. Në Alzheimer sëmuri një ndër shenjat më të shpeshta të prezantimit janë çrregullimet e kujtesës. Se humbja e kujtesës është vetëm fillimi i një grupi simptomash që ecurinë e tyre kanë në fund paftësinë e pacientit për të kryer qoftë veprime minimale, qoftë veprime të papërshvillshme që deri para pak kohësh e kryente me efikasitet të plot. Për fat keq, Alzheimeri akoma nuk ka zgjidhje nga mjekësia, ka shumë preparate që ngadalësojnë ndjeshëm ecurinë e sëmundjes, që nuk kupton me trajtim medikamentoz, pacientët bëjnë një ecuri shumë të ngadalë dhe që është ecuri shumë herë më pozitive se ecuria e shpejtë që sëmundja rezervon nëse nuk ndërhyet me medikamente. Logjika e trajtimit të sëmundjeve neurologjike është individuale, në kështë dhe fryma e re mjekësisë që nuk ka gjëra fikse për individ të ndryshëm, të se gjithë populata është ndryshme, të gjithë njerëzit janë të ndryshëm nga njëri tjetër, po ka një të vërtet të madhe që nuk kupton nëse pacienti vuan nga sëmundjet kronike që janë pararendës si dëmtimeve të mundshme, gjëja më e mirë që mund të bëj për veten është të kujdeset që të mbajë të gjitha parametrat në mënyrë sa më të stabilizuar, që nuk kupton nëse ti trajton të gjitha sëmundjet që ke në trup, ecuria ka përqendrim të ndryshme, afatgjatë në kohë dhe pa e përshpejtuar ecurinë e keqe të sëmundjeve. Patjetër që sistemi nervor neurologjik vuan nga të gjithë komponentët e jashtëm, si keq ushqyera, si ndotja e ajrit, si jeta sedentare, si çrregullimet e gjumit, si ngarkesat e mëdha emocionale me të cilat njeriu përballen sot, ndikojnë në sistemin nervor, po thelbi dhe baza e dëmtimit të sistemit nervor është mjekimi siç duhet i sëmundjeve kronike. Nëse ti mjekohesh siç duhet, nëse kontaktet me mjekun janë të vazhdueshme, ecuria e sëmundjeve neurologjike mund të ngadalësohet ndjeshëm. Mi pjesë të madhe të sëmundjeve dhe mund zgjidhet. Do të thonë mënyra se funksionon logjika e neurologut në diagnostikimin e një pacienti varet gjithmonë nga ankesat e sëmurit. Për të vlerësuar sëmundjet e sistemit nervor qendror nga ana radiologjike, janë dy ekzaminimet mirë njohura nga popullata, që janë skaneri dhe rezonanca, të cilën bëjmë vlerësimin organik të trurit, do të thonë shef trurin si organ, nëse ka dëmtime të mundshme apo jo. Ai që është ekzaminimi që bën vlerësimin funksional të trurit është EEG-ja e kompjuterizuar që merr një rëndësi shumë të veçantë në sëmundje të mirë njohura nga popullata siç është epilepsia, ndërkohë që sistemi nervor periferik vlerësohet me elektromiogram, elektronervogram, dhe janë të gjitha ekzaminime që në varësi të simptomatikave që ka sëmuri, bëjnë një diagnostikim dhe vlerësim si të stadit, si të ecurisë mundshme funksionale të sëmundjes. Në karakterin e ekzaminimeve, duke qenë se neurologjia është një degë mjekësisë shumë e gjerë, patologjitë janë të natyrave të ndryshme, duke patur parasysh që sistemi nervor nuk ka vetëm trurin, palcën edhe nervat, ka dhe funksionim metabolik që nuk kupton ka shumë element mikroqarkullimit apo të individit që nëse nuk janë në parametrat e duhur, ndikojnë ndjeshëm në mirë funksionimin e sistemit nervor të njerëzit. Duke patur parasysh natyrën e diskutimit që bëm deri tani që nuk kupton dëmtimet neurologjike kanë një risk shumë të madh të jenë të parikthyeshme.
është e këshillueshme që të vlerësohet çdo ankesë neurologjike. Mjafton edhe një dhimbje koke për ta detyruar pacientin ta vlerësojë situatën. Nuk ka asnjë të keqe se bën një vlerësim të mjeku i familjes dhe nëse ai gjykon si dhimbje koke normale, pa risk për të fshehur diçka pas asaj, mbyllet historia me kaq. Por nëse mjeku i familjes nuhat që ka një krizë hipertensive që ka provokuar situatën, nëse gjatë ekzaminimit vlerëson diçka shtesë që mund ta ndërlikojë ecurinë e mundshme të pacientit, është mirë të vlerësohet çdo ankesë neurologjike për frikën dhe faktin e madh se nëse ndodhin dëmtime të sistemit nervor, dëmtimet janë të parikthyeshme. Koha është elementi më i rëndësishëm i një neurologu. Ka një dritare kohore që jep mundësin mjekut ta zhbëjë ndodhin. Nëse kjo dritare kohore humbet, për fat keq është rrugë pa kthim që nuk kupton. Pacienti do ta humbi përfundimisht funksionin e asaj pjese të sistemit nervor që i është dëmtuar. Deri tani ne përmendëm faktin që prezantimi i shpejtë në spital të jep mundësinë që ti ta zhbësh ndodhin në mënyrë edhe 100%. Kemi patur raste që pacienti vjen i paralizuar me risk shumë madh për komplikacione madhore kërcënuese për jetën dhe gjithë sëmundshmëria kthehet mbrapsht. Pacienti për 24-48 orë kthehet në normalitet. Ndërkohë, për ata subjekte që humbasin këtë dritare, si rrjedhojë largësisë, si rrjedhojë pakujdesisë, patjetër që ka një trajtim specifik që nuk kupton hapi parë i trajtimit të sëmurëve neurologjik me dëmtime të sistemit nervor qendror, përkatësisht në sëmundjet ishemike të trurit apo hemoragjike, mjeku tenton të bëjë stabilitetin e gjithë parametrave vital. Edhe pasi arrihet kjo, ka metoda rehabilituese që lecojnë ndjeshëm vuajtjen e pacientit dhe në afate kohore të mirë përcaktuara lejojnë të matet përmirësimi i mundshëm. Pa tjetër që ka përfitim, pa tjetër që pacienti përmirësohet, po duhet kuptuar që përmirësimi e shumë herë më i vogël se në momentin kur ti arrin tashmangësh së mundjen.